Qytetarë, prej disa vitesh ne kemi denoncuar projektin Edi Ramës për të kanabizuar vendin si mënyra më e mirë për të lidhur klanet kriminale me pushtetin e tij. Realiteti 4-5 vite më parë, kur i gjithë vendi u mboll me drogë dhe droga transportohej me avion, po përsëritet sërish me agresivitet edhe më të madh përpara largimit të qeverisë së këtij të fundit. Kjo foto është një parcel me kanabis e bërë së fundmi në Kukës. Kjo tjetra është një parcel me kanabis në Tepelen. Fotoja tjetër janë parcela me kanabis në Labëri, në Vlorë, edhe me sera këtu. Kështu vazhdojmë në malçinë e Dugagjinit, në malçinë e Krujës, në Dibër, në fshatet e Gramshit, Beratit, në Skrapar, madje edhe në periferi Tiranës, Matandajtit. Shqipëria prej 2 vjetës është rimbjell fuqishëm me drogë, por policia është urdhëruar të mos shikojë, të mos dëgjojë, të mos shqetësojë bosët e drogës në partneritet me qeverinë. Fotografitë me kanabis në Kukës, Tepelen apo Dibër janë pasqyrimi i realitetit që prezanton në të vërtetësi edhe Antimafia Italiane për gjendjen e rëndë të kanabisit në Shqipërinë, drejtuar nga Edi Rama. Në raportin e fundit të Antimafias Italiane, Shqipëria konsiderohet si një nga vendet kryesore në nivel botëror për prodhimin e kanabisit. Po citoj, klanet shqiptare tanim shprehin zotësi në rritje jo vetëm në tregtinë e drogës, po edhe në përmirësimin e cilësisë së bimëve narkotike që mbjellin, duke importuar në Shqipëri fara të afta për të prodhuar marijuanë sasi të mëdha në mes të vendit. Kjo thuhet në raportin zyrtar të Antimafias Italiane. Raporti ngre alarmin se Shqipëria është kthyer në një pikë kyçe e tranzitit për heroinën që vjen nga Afganistani dhe Azia Qendrore, dhe se për shkak të lidhjeve të duhura, krimi organizuar shqiptar është kthyer në një nga furnizuesit kryesor të Italisë me kokainë nga Kolumbia. Raporti tregon edhe mënyrën se si kryhet transporti i drogës pa u shqetësuar nga policia e Edi Ramës dhe e Sandrëleshit. Trafiku rrugor është më i përhapuri, por edhe trafiku përmes detit dhe kanalit Otrantos. Skafet nisen nga Harku mes Vlorës dhe Durrësit dhe drejtohen përgjithsisht drejt Birgjeve Pulieze. Vazhdon të theksohet në raportin Antimafias Italiane. Pyetja që shtron sot çdo qytetar shqiptar është se si ka mundësi që policia shqiptare i ka të gjitha këto informacione. E di ku mbillet droga, e di kush e mbjell, kush e trafikon, mënyrën dhe vendin si trafikohet dhe prap nuk merr asnjë mas. Nuk ka as edhe një arrestim të vetëm të trafikantëve të drogës. Asnjë shef të shkarkuar policie, me gjithë premtimin pompos të Sandrëleshit. Përgjigja është fare e thjeshtë. Policinë e pengon ministri i brendshëm i cili është në shërbim të paktit të Edi Ramës me trafikantët e drogës. Raporti Antimafias Italiane konfirmon se trafiku i drogës nga Shqipëria në Itali nuk është ndaluar as gjatë karantinimit të COVID-19. Kur askush nuk leviste në rrugët e Shqipërisë dhe Edi Rama bënte shfaqje me dron nga rrugët e zbrazura, trafikantët e drogës leviznin lirshëm nga toka dhe deti. Raporti Antimafias Italiane hedh dritë dhe mbi pasuritë shumë të mëdha të bozëve të drogës shqiptare. Të ardhurat nga trafiku i kanabisit u kanë dhënë mundësi shqiptarëve të futen në tregun e heroinës dhe kokainës, duke shumë fishuar të ardhurat. Të gjitha këto citohen në raportin Antimafias Italiane, e cila sheh Shqipërinë si një vend ndërkombëtar i krimit. Janë këto trafikantë droge që Edi Rama i shet për emigrantët që po synon t'ju legalizoj pasuritë e tyre nga droga përmes ligjit të amnistisë fiskale. Ky ligj, nëse miratohet kundër sugjerimeve të partnerëve tan strategjik, nuk ka për të patur jetën e gjatë. Ne do ta zhbëjmë atë me efekt prapa veprues. Madje çdo dispozitë dhe përfitim nga ky ligj. Puna e ndershme dhe jo parat e drogës do të vlerësohen nga qeveria arshme në mënyrë që Shqipëria të hiqet nga harta e vendeve kryesore në botë për prodhimin dhe trafikimin e drogës. Faleminderit.